Shko, ne po bëjmë një analizë që secili prej surveyors të Bashkimit Evropian dhe të vendeve të Evropës do ta bënte padyshim. A fjalët diplomatike që thuhen nga Bashkimi Evropian janë një tjetër gjë prej kësaj që po tregojmë dhe po zhvillojmë. Ajo është çfarë po zhvillohet praktikisht sonte në këtë moment, në këtë orë. Në kancelarit e Bashkimit Evropian me Tiranën, në prag të këti takimi, janë tjetër gjë. Ne po flasim për një sulm të militantëve, të një njeriu i cili tenton me çdo kusht të sulmoj në pikat më nevralgjike që ka politika shqiptare dhe edhe perëndimit. Ne nuk po flasim në rastin konkret për si thua protesta qytetare, po flasim për protesta militantësh. Militantët pastaj bëjnë pjesë nga militanti politik deri te militantët me bomba. Ne nuk do ishte një marrëzi shumë e madhe që të themi edhe një herë Berishës, cili militantë tu deri afër zyrave të Bashkimit Evropian ku bëhet, që të shikojmë a do jesh i dhunshëm, as do jesh i dhunshëm. Siguria është siguri dhe nuk lejohet askush të prek sigurinë. Berisha është i lejuar, ju e dini, në sheshin kryesor të Tiranës, në sheshin Skënderbej, ku janë zhvilluar ngjarjet bashkisë, që mund ta bësh atje i tha. Po janë atje zhvilluar ngjarjet më të rëndësishme. Unë mbaj mend që kur ishte Berisha president, opozita kishte vendin ku të do të mund të protestonte. James Baker është pritur aty. Aty është pritur James Baker. Aty janë zhvilluar ngjarje shumë të rëndësishme. Opozita atëre kishte mitingjet e mëdha të opozitës kanë qenë opozita aty është, si më thënë, është publikuar Partia Demokratike. Aty është publikuar fitoria e 1992-shit, e 22 marsit.